Tana, e para e kinematografisë shqiptare, sot është 90 vjeç, 73 prej të cilave i kaloi në skenë dhe ekran. Modestisht, thot se kariera e saj nuk do të ishte suksesshme pa miqtë dhe ndihmën e tyre. Ju më keni dhënë me mësu, unë kam marrë për jush shumë, prandaj nosha jam unë me dhënë edhe unë sa më shumë. Me keni fije konkurente me tjerë. Ata që e njohin dhe që kanë ndarë jetën artistike me të, e vlerësojnë Tinka Kurtin si një zonjë të lirë e me dashuri të pakufishme për artin. Unë e kam ndruar Tinkën që në teatrin e vjetër Miqeni, sa aty e ka fillu. Ka qenë e jashtëzakonshme. Gjatë karierës e saj, aktoria Tinka Kurti ka interpretuar me qindra role në teatr e kinematografi, ndërsa është vlerësuar me disa çmime e tituj nderi.